Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, në deklaratën e tij, ka thënë se qëllimet e tij jetësore dhe të kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, janë krejtësisht të ndryshme. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, ka pretenduar se kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, si qëllim jetësor e ka të duket si presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, derisa thekson se ai ka synim krejtësisht të kundërt prej tij, e i cili është progresi i mëtejshëm i Serbisë. Këto komente ai ka bërë në një paraqitje publike, ndërsa ka komentuar deklaratën e fundit të Kurtit të dhënë për agjencinë e lajmeve. Asociated Press se paqja në Ballkan do të rrezikohet nëse Rusia e fiton luftën në Ukrainë. Kurti ëndërron të vesh uniform. Mendon se mund të jetë Zelenski i ri. Ky është qëllimi i jetës së tij. Dhe qëllimi i jetës sime është ndërtimi i rrugëve, korridoreve hekurudhore, rrugëve, parqeve shkencore dhe teknologjike. Progresi i mëtejshëm i Serbisë, tha Vučić. Ditë më parë Vučić pati pretenduar gjithashtu se në Kosovë flitet vetëm për luftë, ndërsa në Serbi për zhvillim. Unë kam folur gjatë gjithë kohës për zhvillimin e Serbisë. Si duhet të ndryshojmë, deklaroi ai. Duke folur për procesin e dialogut, Vučić pretendoi se është pala kosovare ajo që po refuzon këtë proces. Besoj se rrethana do të ndryshojnë në të ardhmen dhe se dikush do të kuptojë se të gjithë përfitojnë nga dialogu dhe zgjidhjet e kompromisit. Zgjidhja e gjërave me kërcënime, spastrim etnik i serbëve, në radhë të parë nga veriu i Kosovës, nuk është politikë serioze dhe nuk do të sjellin rezultate, pretendoi ai.